kërcen me shoke me shoqe apo jo? Normal që po. Ha more. Kam parë ti në Instagram që ke thon ti ke kërcer disin Texas. Po, e di. Hajde ta kërcim Ram Zam Zam. Jepi koreografi. Hajde. Ram, hajde më të. Ram. Do shkosh më shpejt. Hajde me mua. Elia do na japi një pyetje të bukur tani. Okej, unë kam rallën. Jepi. Sara, ti kur zgjesh me PM DJ. Me të dashurin tënd se nuk ja vjen. DJ Kim ose PM DJ? Me PM-in. Kush kërkon të falur, ti apo ti apo ti? Se unë që se mama duke sikur kërkojnë më shumë çunat. Fali, çunat e ke gjetur fikse. Pse kush ka gënjur? Kush ka gënjur që kërkojnë çunat? Në fakt edhe pse gjithmonë nga ndejt lutem, po. Nga ndejt. Edhe pse shumë herë, edhe pse shumë herë shërbeti. Po, shkoj me vrapë tekniku ta rregulloj zemër. Ulë se nuk do bësh pyetjen, tani se kemi vetëm 5 minuta, kështu që rini aty të megjithëse mikrofoni ka rënë. Është okay. Jemi live. Vazdojmë, ecim me lugetim. Edhe pse shumë herë uni, edhe pse shumë herë uni nis sherret, por unë përfundoj duke kërkuar po falje, nuk e di pse, por jam unë ajo që kërkoj falje e para. Nuk duhet. Vajza mbani qendrim. Jordani. Deja fem shujur pas. O Sara, Po shpejt. Po ti e ke gjetur, po ti kur do e gjesh burrin, po ti e ke gjetur tashmë. Çfarë po bën? Po tani çfarë po pres të bëj fëmijë apo të martohem? Tani mund të bëhen gjëra sipas rrethave të papërcaktuara. Falje ta. Ndër preve po të kërkoj falje. Vazhdo Jordan. Hamore, të bëj fëmijë apo të martohem, se burrin e kam gjetur. Po se për fëmi të martohemi e... Të martohem, për martes akoma nuk e dim, ndërsa për fëmi... E dim. Kur të asilu i zote? Oke, ku mami më shme bebe të parku? Bravo, rime! Parim derit, për po, edhe i putin tjetër. O, Sara, po ti kur do e për shbebe? Po për bebe në shobe? Aji është ginekolog i artë shumë i fitërpallis, aji ka sektorin e bebeve nga data një. Nuk ti të taj aftë të përgjishë, edhe pak. Shumë mirë. Amber. Sara. Po, zemër. Kush është blokeria jote e preferuar? Atëre, unë thuaj se në çdo intervistë time kur pyetem sa i përket blogereve, kam përmendur gjithmonë dhe vazhdoj t'i përmend, është Chiara Ferragni, blogere dhe biznesmene italiane, mbase okay, në kohët e sotme, ditët e sotme Chiara i kanë pa kuotat, po është në një kështu rigjenerim. Ka qenë një inspirim për mua si ajo e ka nisur rrugtimin e saj dhe Negin Misraheli është një influencer tjetër që dhe ajo është bizneswoman sot dhe janë dy influencerat që mua më kanë inspiruar gjatë rrugtimit. Çfarë leksioni ke nxjerr ti nga gabimet e Chiara Ferragnit? Është gabuar diku aty? Unë mendoj që Chiara Ferragni aty, ato unë mendoj që kanë gabuar me zyuarësi të gjithë si staf, se më duket e palogjikshme gjithë ai staf që atë menaxhon të bëj gabime aq të mëdha ose vërtet mendoj që do vjen ngritja mbas këtij reflektimi gjatë? Kjo është pak e vështirë. Duke qenë se i është kthyer një shtet kundra dhe mashtrimi që ajo ka bërë është vërtet shumë i rëndë. Si Bora? Sara, përse e ke mbaruar shkollën që e bërë blogere? Atëherë, shkolla që unë kam mbaruar nuk ka lidhje fare me atë që unë bëj sot. Unë kam mbaruar për drejtësi, është vërtet nuk e kam mushtruar kur profesionin tim si juriste, por puna që unë bëj sot më pëlqen shumë dhe jam e lumtur që Zoti më ka sjellë mbar që të jem sot këtu ku jam. Elia. Ti a ke gjanë vjerën se mami
me ka shumë. Wow! Bravo mami. Bravo mami. Edhe bravo Vjerës. Unë mama në pijemit e kam shumë gjanë, gjithashtu e respektoj shumë. Jo, falemderit shumë që nuk dhe Vjera, po dhe mamaja e pijemit, ka lezet. Si Vjera Vjerë, se qka një shumë t'ingullim, mamaja e pijemit. Edhe mua, se si më t'ingullon. Ose në base në Shqipëri, këtë termi Vjerë është këthyrë pak shumë si. Shumë peqë, shumë gabim. Unë respektoj shumë, gjithashtu dhe ajo më respekton shumë, dhe kemi një mardhënje shumë të mirë. Dhe tani sa imi të dashur, duke qenë se nuk kemi akoma... Tani jam shumë në Prishtinë apo në Tiranë, Sara? Tani jam në mes, në Kukës. Në Kukës aty që ndroni, ja? Keni bërë në i shpit bukur aty? Te ura e Kukësit. Jam sa në Tiranë, sa në Prishtinë. Nuk e di se kur do ngulitem në Prishtinë, por edhe pak. Amber. Sara. A ke frikë se blogeret e tjera të marrin vendin e punës? Jo, nuk kam frikë, unë mendoj që tregu është i madh për të gjithë, ne duhet punojmë fort për atë çka duam, dhe duhet punojmë që të spikatemi, se cila nga ne duhet ketë stilin e saj, duhet cili diçka ndryshe që të jetë e dashur dhe të veçohet nga të tjerat, nuk kam frikë fare, gjithë se cili nga ne do ketë kohën e ti për çdo gjë, kështu që... Cila është durata më e bukur që ke marrë nga pijemi, ose që i ke bërë ti aty? Ne kemi bërë durata të ndryshme, durata më e bukur që kam nga i është që kam atë si partner në jetën time, dhe realisht është një djalë fantastik dhe që unë e çmoj shumë, dhe jam shumë e lumtur që e kam njohur. Nuk e them shumë shpesh të gjë dhe ne edhe në rrjetet sociale nuk jemi shumë aktiv me njëri tjetrin, por jam shumë e lumtur që kam në krah një person si ai dhe nuk ishte dhuratë më të bukur se ç'mund të merrja nga ai reality show. Do jetosh në Prishtinë apo në Tiranë me të? Atë se ti. Vetëm në Kukës më duket, a? Se ti akoma.